Așa zi, având în meu prezentu, în mâna trecut, deci ca pe istorine familie, siui. Unë jam Shazie Gurguria Sanxhekaj, e lindu me 25-ën, prej babës Ajet Gurgurit, i cili ka qenë aktivist politik i njoftën. Ashtë në luft, ka marrë pjesë në luftën e Drenicës, balit komtarët, atër e të ishën këtyne jam qërëm. Balisto. Në 1947 është përshkatuar. Në 2 vjetë ka qenë në malet, kanë luftu, por në fond të janë zanë me Gjon Sireqin, Emir Berishën, Halim Spajinë dhe shumë të tjerë që jenë përshkatu në tokë bashkë. Ju keni qenë 2 vjetë që atër nuk e kujtoni, po në ja. Tregut për rëfimin e nanës juj, si ka ndohë kërë? Mës përshkatimit babës, nanën e kanë largu për shtëpije, me 3 fëmijë, është trehue të gjambast, për një kohë disa ka pas zanate roba qepse, ka ble një shtëpitë ku kina jetu, edhe tash vla atë ka jetu. Në ka shkullu me roba qepsi, edhe vlaun, edhe mu, motra s'ka dash të vazhde shkullu në mesme. Në tregut edhe për ma në detaje, ku ka qenë shpia, si ju kanë largu për shpisë? Shtëpia ka qenë qendër për balë kuvendit. Kure kanë përshkatu babën, në kanë largu për shtëpisë krejtve. Kena pasë edhe hotelin në Lipjan të cilë e ka marë shteti. Nëna është mundue, dihet kur ki 3 fëmijë, pa asë një dinarë, të arna vetëm prej që a ka punu vetë. Kam rrimë në shkollu, në atë vitë kërë kom kry shkollë në mesë mjekësis, kam shku në Beograd, kam registru fakultetin mjekësis. Mas një vite, jam këthyje, pa bursë, pa kur gjanë, me financim të nanës. Qëfar generate ka qenë baba ju, kur ka qenë lindu? Baba jem ka qenë 1903, dhe me tonë 20 vjeqarë ka qenë atë kohë, kur është përshkatu. Dhe më përnimi e 1903, tregut që ka pas bashkëpunim edhe me në infrashërin. A i si 15 vjeqarë kështë e punë me ishte, qetës atë betës, i kështë e bashkan gjitë në infrashën Shqipëri, edhe ke, ka punu në Tiranë si, së punë kujto të ashtë agronoma, nuk e di, se di që shkrunë edhe atë që ka qenë Shqipëri, po, edhe, ka jetuaj në Shqipëri, ka linë Kosovë, po ka jetu. Këta janë të shpëngullën prej Toplicës, atë fshati Gurgur, kur i kanë për zonë edhe atëherë. 3 herë janë shpëngullë familja ime, prej 4 gjyshit, prej ka janë ardhë në fshatën Dubovës, afër Vëqëtërnës, mas ne kanë shku për Turqi, vitin 2020, më duke në qofë se zgaboj. 2020? 1920. Dhe mas ne kanë shku e në Turqi, prej Turqis kanë shku në Firë. Atje jënë vendos, atje kanë jetue. Mande jënë këthi prapë në Prishtinë në 23-ën. Kanë qëndru, dhe risa është përshkatu, jënë ka bashkan gjitë ty në luftave Drenicës, ka qenë udhesi luftës të Drenicës, kretare. Ka udheqë Lipovicë, kongresin e Lipovicës, bashkë me Gjon Sireqin, Emir Berishën, të tjere plot, ka me numëru emrat. Kanë qenë ngusht edhe me këtë organizate e ndëshës të Shkupit, edhe me ta kanë bashkëpunu. Me lem një vend shkru që është historia po përsëritet, që kur ka ardhë puna munda Kosova me Shqipëri, gjo e se ju kanë dimu këta anglesët edhe amerikanët, por atë s'kanë reagu ku gjo. Ata kanë arë si kom ledhu një vend, kanë arë në Kosovë, kanë lypë që në Kosovë, në Shqipëri, kanë lypë që mu, shqiptarët mu quë kundraj Gjermanve, se do t'ju ndimuan. Por më fund, kur ka arë puna e ndasis, s'kanë ragu kur gjo. Sa është e vërtet që ashtu kom ledhu. Ju fa që para prakisht pa se mu angazhu baba ju në këto aktivitete,
Po më nëjë gjatë lutës po, botërore, po, po. Ma herët, kanë qenë ma të pasën, po, që kanë marë? Agja i babës ka marë me trektar, këj ka qenë agronom, kanë pasë pasunit madhe, edhe Lipjan edhe në Prishtin. Edhe këta të gjithë gati që kanë shku në malë, asë njësë ka qenë i pashkollu në krej, kanë qenë me fakultete, drejtori gjimnazit atërshëm, Gjon Sireqi, Imer Halim Spaji edhe ai ka qenë trektari njoftën, të gjithë kanë qenë njerës që kanë kontribu për luftë, pa marë parësysh gjendës të mirë ekonomike. Kanë dashtër një Shqipëri të madhe, për që ato që kanë vazhdua dhe organizata tjere ma të tje. Po. So, fëmijë keni qenë ju? Një djalë, dy vajza, tre fëmijë. Dhe që pas përshkatimit babës ju kanë nxjerrë nga shtëpia dhe ju kanë konfisku pasurinë. Vllau ka qenë një gjimnazist, Nuredini, se ka kry gjimnazin, kanë burgos dhe kanë dënu 9 vjetë burg. Pre aty në 5 i kanë majtë, 4 ja kanë falë. Dalë prej burgut ka rezistu fakultetin ekonomik, e ka kry, ka shku shtarë, si ka arpe i ushtrisë, prapë e kanë marë burg, e kanë dënu prapë edhe 5 vjetë tjera. Kështu që 9 vjetë vëllau ka qenë burgu. Me edhe për parë edhe edhe. Edhe ka qenë vazhdimisht i për cilën, kur ka dalë, kur ka i, gjithë ka pasë për cilë, ka përshkon shka po banë. Si kujtoni ju, familjine ju, i dhe më thonë kemi qenë? Po, këna që kom pasë plotë, veç kom qenë e reja tërsi, kom legjistru disa gjana. Kom pasë disa drejta të shkurtume. Për shemull, me arja e mujores të autobuzit, nuk më ka takua. Në vitin 1964, hapon rilindja dhe veqer një me vosti, shkru një artikull kundra i babës tem, për njerës me ditë e kujna jam, përdikon një qike dikuj të mirit, përdikon një qike të keqit. Edhe një muj dit ka shkruve, si në zua e gruj kryetari balistave të Kosovës. Veltoni është në mitin në prill 64-tës, apo në mars, edhe në gjumë Shqipë edhe në gjumë Sëvëkratë. Êshtë publiku gjdo ditë? Gjdo ditë, gjdo ditë, një mujë ditë, tri, Felton është. Felton një mujë ditë ka qenë. Qëfar për mbajtje ka pasaj Felton për dikon? Që nuk e dhe nëse ishtë mujtën për shkërru. Së kuptohë që atë? Qëfar për mbajtje ka pasaj Felton? Ato gazeta? A, oh, ka qenë qysh, a i ka qenë komandant, ka organizu luftat e Drenicës, ka qenë kundër e shtetit Jugoslavis, edhe rrëpsish krejt fanja Leonatina, sa i ka qenë udhesi bandës. A i s'ka qenë bandë, po ka qenë organizatë e ndëshës. Po, për ta ka qenë bandë. Deri sa në zanë. Drenicës së trehu krejt kohënë, e në fund të në zonë. E, a ju ka të regu në anë, a ju që shka ndu që e ka në zonë? Gazeta ka shkru, gazeta ka shkru që shos në zonë, po tash në shtëpit njanit, që shtojshën, e kanë strehue, po aty e ka ditë vetëm i zoti shtëpis. E kanë shtin në sonë, dikull më renda, shumë fel, e kanë arë 3-4 herë, se dikush e ka lajmëru që është aty, se zakonisht lajmëron dikush, nuk dine të organet. E kanë lajmru, kanë thanën, është në shtëpi të filanit, është të më shefën. Po kanë ardhe, ushtria, kanë halakat, kanë mujtë me gjithë. Tri herë, jonë këthit njajtë në shtëpi, por të tretën herë, një vla i tine, nuk e ka ditë që është ajmë renda, ka thënë, shkoni vëndi në fundë sanës, bre se në lotë të halakat. Këj ka qenë i pregaditun, ka pasë automate krejtë atje, ka mujtë me mytën, nështë edhe ka mytë, di kanë spodi, pe ushtris, por gjojë si një plak, pas ka thonë, pas gjinin, që ta ka thonë nana, dorëzo mësë në mërë në qafë. Edhe dorëzo. Këto janë tash sanet të gazetës, sa e në vërteta, nuk e di. Ju, si fëmi, thatë që me punën e nanës ju i keni arritë me familja ju me bo një shpiti. Po, kena arritë edhe në ka shkollu, s'kena njësë munges babës fare, se në kohën kur u shkollu vlojen pak ka pas gjithë të shkollu, me prind, me të dy prind.
Po veç a kena dash me mësu. Nana ka qenë shumë për shkoll. Ka qep, kur s'ka pas pushim. Vetëm ka qep, ka qep, ka qep. Kur s'kena vujt për kurgja. As për buk, as për vesh, as për kurgja. Kena bleqa shtëpi. S'ka pas nana as ndim social, as kurgja. Se është gruja jetit. Nuk ban me marë kurgja. Na nuk e kena ndi mungesën e babës. Se nana ka punur shumë. E na shkollu, mas ne këm, mas jo martu, këm kry dhe shkollën e naltën, në Zagreb. Ju më punësu në spital. Në Prishtin? Prishtin, po. 25 vjetë kam punë. Flasim edhe për ato, po më interesuar edhe pak fëmëria. E fëmëria, ure në shkollë të mesme, ju bashkan gjitha organizatës që i lypshëm bashkim kombëtarë. Edhe kanë qenë shumë aktivista. Unë kom qenë një fort mu marrë vesh e kujna jam edhe ku po silna. Për në përmjet një shosis, kërë i kom kryo të ponë, se unë kom qenë gjithë e për qelë në dhune. E në që fëse shkojshë a unë në përmledhe atëre, e zbulojshë edhe organizatën. Në përmjet një shosis e lamës njërë, mërësha informata, dëtyre, që shumë pamfleta, Kosova Republikë, që shumë flamuj për 28 në ndorë. Këto kanë qenë aktivitetet tonë. Edhe kam qenë në 64, për më duke 64 të ka qenë, dy dit e Burgosën, në ditë kërë u denu Ademi, Adem Demache, shkova me njësa shoqe me ndëgju gjykimin, nesër të jam Burgosë. A mund edhe me më tregu, po filloj edhe një herë prej ma herët, kur kemi qenë i konë shkollë fillore. Ha, për gjasë mojnë. Se ka qenë një periud pas luftës dytë. Po më intereson, a keni ndoj kujtim prej që shka qenë Prishtina, që shka qenë rrethi ku jenë rritë? Rrethi ku jenë rritë ka qenë i mirë. Ma halla jonë gjithu ka qenë që klike njoftën, por shumica kanë shku për Turqi. 53-të lypshin armët, i maltretëshin njerëzit, e shumë kanë qenë në shku për Turqi, se me të vërtej ka qenë mahalë shumë e mirë. Mas në shkretet fshatarë që jonë ikë prej fshatra, prej belave, kanari kanë blese, mahalë ka qenë te për e mirë. Por shumë jonë largohen, prej Prishtinës që kena qenë aty, pak shtëpihim. Qua e tonat një dhe shtëpi sjena në Moseltë, se shumica kanë shku për Turqi. A e kujtoni ju këto kur kanë shku familje, kur jo mbojt, që shka qenë? I kujtoni, pak i majnë mena, i majnë. Që shka qenë për shumë? O, shumë qajshën se. Disa kanë qenë dhe me kushtit mira këto, po u dufshin e shkuaj. Edhe disa janë njëshke vete si Turk, edhe ishë mu largua. Se malet e ka pas me thonë që jam Turk, se Shqiptar. Kam pas do drejta pak matë më dhaja. Edhe kështu shumë një largua. Në shkollë, sa kam qenë 8 vjeqare, nuk kom vret gja. Që dikush, në këqymin e u rretja me dishka, ma bonë. E që shka qenë Prishtina në atë kua? Prishtina e vjetër e mirë, ka qenë qëtu një qeshme madhe që kliko shtirë. E ka që pas ujë shumë të mirë, krejtë kanë marë atë. Kjo dhe teatrë do donë edhe në atë kua ka qenë, po ka qenë njerë një kusi ambulantë. Injekcioni jepshin, rrugët, duke nuk kanë qenë me drita në qofse s'ka bëjë, kom harru që 60 vjetë, me që e mirë ka qenë edu Prishtinës. A kemi para ndë njerë në shku, ka qendra ndë i ose? Po, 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 po. Hishë për s'po më kujtoti, e di që kanë qenë reklamat e filmit për balë, teatret kombëtarë, e një rrugis të poshtë, u shrej këto dyqane, kanë qenë një librari, ka qenë qendë që bleshim librat. E një rrugis të poshtë, këne ma te për pej granda nes ka qenëm, ndërtim fare, kanë qenë kasapana, di që ato që i prinë, mishnat. A te pej granda ne ka qenë pa shtëpia. Thonë që ta shtëpia sa ku është universiteti, kampusi universitetit, ka qenë një si logor. Se mojnë menë, se mojnë menë. Ja, nuk e dhje, nuk e dhje. Të ta atëri ka qenë dishka
Një farë, nuk po më kujtoj që ka qenë të teatri. Një gjami? Ka qenë edhe një gjami atje? Që ato dikun, po që i s'pe mbajnë me ato, dikur shumë bashkë e këna diskutu i dhere, po nuk e mbajshan me në. Nuk e di, a ka qenë, a e keni pa ju a jo, nuk po më kujtoj, ta shumë si vetë vetë është rëndumë ajo gjami. Pa, dhe, po, sigurisht nuk e dim. Po, si e mbajnë me në dhe jetën në familje, në, dhe thonë, në fëqinësi, këtu si ka qenë? Po, jeta për fëqinësi shumë më mirë se sot. Fëqit shumë jenë enër me vete, me gjithë se, po të thomë, dera jonë gjithë një ka qenë. E regjistu me kush po inë po delë, po në kanë vizitu i laket, s'kena pas problem për shemë, me thonë po frigona me ardhë, s'po vim edhe me kojshë i fortë më grekën a kalumë. Me që sot jenë da ajo jetë e dikurshme, që për e mendimin tem ka qenë me mirë. Ta është jenë ma të angazhu njerëzit. Ska në kohë për këto gjana. Zonja Shazie, më thatë ma herët që në vitin 64-65 keni shku për Beograd. Po. Ta është ku më intereson ju si vajzë, në atë kohë ka qeni kufizum numri vajzave që kanë janë shkolluë, si dhe mos në Beograd i kanë shku në shkollu. Që shkanë qenë krejtë refana që janë bërë në studiu? Une, mësë e kreva shkollën e mesmit mjekësis 64-ën, vendosa me studiu mjekësin në Beograd. Konkurua për bursë, po nuk më takoj bursë. Ndi jetë arsua, s'kom pas drejtat, unë bashkë të gjithë mi tjerë. Por nana e thënë që fëse ki dëshirë të me shku, unë të financojë. Kështu që vendosa të shkojë në Beograd me studiu mjekësin. U registrua pa problem, filloj viti shkullorë, banova në një internat në Beograd, por mas një kohë ishëm në ushtrime të biologjisë, kur një asistente, prej salës ishëm ndoshta 100 vetë në ushtrime, e gjeti mu me më pyëtën ku të punon baba. Unë e meta, thash nuk kam baba. Prej asaj dite u demoralizua për me qëndru në Beograd, thash prej ditës fillimit, mos ka diçka dyshim, pe dinë kujna jëm, më s'kom peripeti, kështu që në 7 orë ma nuk shkova asë në provime, provime kom hinë që shovit 7 orët nuk shkova, edhe ku shkova me marë asë diplomën e shkollës mjekësis, atë jem kam jetë, kur si më shku me marë, edhe jem të rekës kom shku ma me vazhdua. Edhe në këton shoqatën për pjekjen, kom shkuve, me marë pjesë, edhe aty kësha pas një për cilë, ma të rekën vrejtën disa shqiptarë, që i këj kujdes që shposilër se këtu e ke një përcjellje. Vash, në që se rriju në 5 vjetë vogra, të vazhdim e shtu në përcjellë dhe kush. Atëre, ma mirë të këtë në shtëpe. Në këtë organizatën për pjekja, pa që a ju ka ra me po, a ju kujtojnë të sa? A ju ka qenë organizatë kështu kulturorëve, që ka qenë edhe shumë me interes patriotik. Ka qenë në Beograd. Në Beograd ka qenë si organizat kulturore. Jo me recitu vjersha, jo me këndu, jo me sen, po ka pa këtë përmbajtje tjetër. Ka qenë e Mustafë Sa, ka shumë njeri patriot. Edhe ka shku ka jo, aje ka formua, mi bashku shqiptartë. Asi, me gjithë se atë ka pas njerë që, nësa rastin njerë ma shumë do të murujt për shqiptarës se për tjerve, se nuk e din me kemë ki kontakt. Kështu që, ajo ka qenë organizat shumë, shumë bëmirë se favor shqiptarve. Po, nuk e di a e kësë të ma jo. Aja e ka majt vite me rallë, ka e gëzdo për pjekja. Po, më intereson edhe për shtypja ju që keni shku për Beograd, që keni uftu, atëherë. Ka qenë hera parë që keni uftu dikun ma lartë? Jo, hera parë për Beograd. Jo, si jëmë frigu. Kom shku me trenë, si jëmë frigu e. Qështë ka qenë krejtë uftimi? Mirë, atëre s'ka pas dishka, nështë atë s'kom ditë asë më frigu. Kom shku me adresë ku ju më registru. Njëherë, tash më kujtu, herën e parë më registru, kom shku me nanën. Për herët parë me nanën tem kom shku, Beograd. Edhe e lash nanën me më pritë në qendër, para shpis malëve, tash unë po shkoj, po registrona, edhe i numrova stacionet dhe në fakultet mjekësisë. Edhe i të dërzova dokumenta, ashtu këtheva.
kuru ktheva kisha gabu në stacionet. Se gja isha nanën. E më kapi një panik. Ku, ta shë e këfajse isha nanën pëse ka ndru venin. Ajo gruje shumë s'kish livrit vendit fare. One lip, ku më hupi nana, që ka me bo. Si lë portin alë kur tu e në herë kënë e rande, isha zbritu një stacion ma për para. Dikur e gjeta, thash pëse brej këndru venit, ajo unë që të më kilon që të më gjeta. Dhe isha më janu fajnë asaj, kisha numru nga vimi stacionet. Mas një herë në dytë këmë shku vetë. Dhe që shka qenë jetë ndërbrat për ju? Po e këtë si mërët i kom kanë qenë krejtë për Jugoslavisë. Plot kanë qenë vlemësi, kur kom një fotografi me krejtë ato në dhomë. Një 5 veta jena. Në qërtu më sëshë në dhomë. U është jeshë në dhomë, unë ma te për edhe pregatisha të në internat vetë. Bike ma lirë. Ka njerë shkojsha hajsha, po nuk hajsha. Aty ku baron me derret. Po ishte një farë menze për musliman, për këta arapt. E që aty u shesha. Po shumicën kom pregatit vetë. Në atë ku ka pas i përmendit edhe ju, edhe për i veneve ndryshme të botës? Po, ka pas shumë. Ka pas shumë arab, në studenta. Shumë. Që shka qenë kjo për juve me poni, dhe me thonë kultura ndryshme me një vend? Gjithë, s'mu ka do kur gjë që dheqme. S'mu ka do. A keni pas shoqënia atje, keni dalë, ka pas në aktivitet? Jo, ka pas vizion, çet për pjekje që kam shkuar. Nuk një herë a dy kam qenë film, jo, kur kam shkuar. Mm-hmm. Në të fakultet shpe, në punë dhe internat. Po. Cili vet thotë që jeni kthy pas një 65-s. 64, 65, më gjithë fund 65-s, jem kthy. Po. Pastaj këtu keni vazhdu apo keni punësu me një? Jo më punësu 65-66, mas në 67 i martu, edhe më kam brejn ajo që më së menet ishme shkollë të mesme, i më shkollë këmë krynë Zagreb, shkollën e naltë, e martu me atëherë kom qenë, edhe i kom pasë fëmitë. Edhe kriva shkollën e naltë në Zagreb, mas në vazhdua që atë degën që e këmë kry shkollën e naltë, Në të gjithë në vetë i Zagreb në shku? Në 73 duke që fësë zgaboj. Dhe që mirë këna kalu, këna pas punë, fort mirë, sumë shë sukseshme. Punë. Bëllem, kanë herë thëmë, ma mirë se punë e mjeku të konë. Se tu ka pa suksese. Aja punë është shumë i kur të shi suksese. Kabinetin e ortoptikës, kena ushtru thmin, kena qenë katër shoqe, dy kanë qenë prizrent e katër kena qenë Prishtin. Mm-hmm. Në Zagreb kur shku, të është ka qenë periud ma ndryshe? Jo, në Zagreb s'ka pas për e tim, po. Po ka qenë edhe 74 të ndryshe? Jo, ndryshe, Rankovic, ndryshe ka qenë Zagreb. Po edhe, atë nuk u frigojsh akur gjë, asë në Beograd që më frigojnë, që asë disha më frigojnë. Visë po më kujtohet, bashkë detale, që kjo që i kom qenë burgë. A kom qenë me një herë kër e kom kry maturën, po sigurisht kër e kom kry maturën, se që është kisha shku u shkollën, mas ne kër e kështë ndi që i më konë burgë. Që asë po më kujtohet. Ju thatë që në fund të 65-ës jeni këthy prej Beogradit në Kosovë, edhe keni fillu punën. Mirë, po më intereson, a ka qenë edhe kjo koha kur keni fillu aktivitetet? Jo, në koha ka qenë në shkollë të mesme. Prej shkollës mesme? Mesme, aty jo, aty e kom dërprej masni. Por të veç kështu, kom qenë për shemë dhe mirë indirekte, sidomos pacientave më jëndimu. Shumë, a kanë pa hajrën sidomos 90-et, kur pacientet shumica kanë dalë pej punë e prindë, e kretë kanë qenë për lepriza. Kredi ju këna ndalë ndim, kush ka libriz, merja një dikuna, e janë, edhe këna di që një libriz da është e këtina. Kujtojt një rast shumë interesant, një fëmis e ka marrë libriz në ujtë, ta shi ka tha nana, mos falë, që shë ke, asi, e na i përqëm të minë ushtrimi, se si mësu se këna qenë mërëna ushtrimet për ngërpore, edhe përthëm se ke jamrin, dhe lë ta pësë nanën.
se e kishte librez në hujë. Tham, s'ka problem, ti vis, hiq më se pyet nana, qysh trasin të shtëpia, edhe në aty trasim këta. E na kanë pa hajrën shumë njerës që aty. Kur kërken s'ken ashti me pagu, kur jose ushtrimet kanë qenë senet që s'gjasin një fmi mas pakti, një muj ka ardhen. Kështu që, po me disa me pas pare, s'ka pas mundësi me pagu. Shumë, na kanë pa hajrën. Të dhe në punë të na, kur kur s'ka më thonë, s'po mujë më këqypë se s'ka më libresë. Me të vërtet, që ata kuadri është dovë sa ma shumë mi shkollu shqiptartë, që mi nëzohen venet e punës. Që mës të largohen, dhe të rinë se nuk din kujna e shëhajrin. Ka dhe si tjersh, po ka që ndimojnë shumë. Shumë kanë ndimu popullit në qëto vite kërë s'ka pas libreza. Përdu frite apiliteti, ka qenë edhe vlau ju i përshim pas ta ju? Jo, vlau jem, nuk ka qenë, nuk kom qenë klasë e 6 apo 7 në kërë është bërgosë vlau. Ai ka qenë shumë aktivist me ademin, me këta në moselt, me kreta, ai ka qenë shumë aktivist i ri, ka qenë edhe i 19 vjeqarë. I ka shku kretë jetën e përbuqë. Ai, përse, s'po me thome që ose o re dikush një shumë plakë, ai o re tri edhe për babën edhe për vete. Të gjithë tjerë kanë kalu maljet se vlauja, se ka pas edhe pasojat për para. Kështu që na u duf me qenë shumë të kujdeshëm për disa gjana që mësë nashrej kur që ka përbojnë. Ai e ka pranu edhe në gjithë kretë. Unë e kom bo kërkën se ka thonë. Se unë dëmi ma shumë me na përshkru kështu për që ato aktivitetet e krejtë. Se më bashkëpisotin që është dëmë që është dëmë. Po, që në, unë e kom pas shumë kujdes që mësë më shekur që i pëmirëna me këto punë. Përshkak mësë me do të organizatën, se në përmjet me shumë letë këshën artet e zbulimi. Edhe krejtë në përmjet Elhamës, aje po më dukët ka qenisë në flamujtë. Dikush i ka, aja në përmjet dikujmë ka thonë bëne këtë, bëne atë. Sidomos me qitë pamfletat për 28 në ndorë, ato e kena pasë në gjithë syshë mësë me harru. Me qitë flamuj në për shtëpia, ku e dishim që jo njërës ma patriota. Kreti që ishëm para më në gjezit, mësë më nazë më lukush. Mandej 65, 64 në fund, ishtu denua Adem dhe Maqe. Unë i mora do shoqë, unë nuk i mora shoqë të me shku me organizu në dishka, se s'kisha si fuqie që mu i me organizu në dishka. Thash, apo vjen dikush me muhe, po shkojnë me dëgju gjykimin e Ademit. Unë i di për Elhamë që i kom shku për kënë tjetër, nuk po më kujtohet. Mirim e Berisha mos? Edhe Mirimi ka qenë, po zja ke adit me muhe Mirimi, se Mirimi ka qenë aktiviste madhe. Se, kur... Nestërt, ka ora 4 më nxes, kjo kjeri policis për aderes tonë. Bam, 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 bam. Drejtër me thonë, jëmë frikushëm. Se nam, këna pas të rumpë i vlau, që atë ko e mërshën. Edhe vishën e bëshën shpinë, hala kam. Kur, po më thonë mua, vesh hajdi me ne. Meta, s'mo kujtoj ke, thash me më zbulës, ka mund kërkosh. Se s'ka, se ka ditë rralë, kur shë ka ditën shkova mëshinë në burgë, majtën dy ditë, në shumë pa kur farë dokumente, asë kur gjojhëgjë, së gëzoj shasë me pytë pëse erdhe. Po, thashtë të dalë hajtë, nështë akur gjësë më bonë, thashtë më fanë një, për qëfar arsye kom qenë këtu, dhe ke dashë me organizu protesta pëse po gjëllëkota dhe më demache. Ma da një letë me nënshkru, që a këmë nënshkru, kush guzoj keme i letë duqë, apo nënshkru. E kom nënshkru, zote di, shka kom nënshkru. Edhe ma nuk më kanë thirë kur, me që vazhdimisht kom qenë. Ta është më gjenë që di, se unë masa ne kom shku në Beograd me studion. Qysh kom pas, kuraj me vendos me shku në Beograd, masa saj burgose me shku atje. Ta është më gjenë që di. E Burgosja që ka ndovë, a ju ka ndyrë pas taj në Prishtinë, Burgë, këto? Ja, në këto, në qendër u konë Burgë, që aty më kanë qonë.
me një dhomë me lamë gëna qenë. Mirim i veç ka ardhë atë natë, mas ne aja kanë shua shka u bo, nuk di ku gjo për te. Ato e kanë marrë për i dhomës. Unë e lëhomja kena qenë, e lëhomja më duke, a kom qenë 10 ditë, ashtë nuk e di, që ashtë më kanë thanë. Mas e kom dalë une, me një dhomë, ishë në dhomë, pas di grajcevës, as di kushka qenë që atë kohë, dhomë ke lëhomja pak me përvoj, i di ke këto sende, i më shoj ke murit, dhomëve të gati e ka shqiptarë në tonën tjetër. E, dhe sa ju një këpi s'ka ma zërë që i kanë ardhë, i kanë rej, kanë pru të rejna, nuk e di. Detalet nuk e di. Në që shkanë qenë kushtet? O, një dhomë e vogël. O, zëtë më spara o kërken. Një qypë, atë në skaj. Në jepshin për dritare dë bukë, me një gjellë, katastrofe që. Asë më kujtojtë a kom hongër, asë më kujtojtë më kujtojnë. Kur gjë. E kur keni dalë, a ju kujtojtë... Kur gjëve që di... Shqetimi nënës ju, ju se reagimi sa... Kur gjëve që... Jo, kur kur së më ka pritë të dera, vetë. Kom dalën, edhe asë nënës ka ditë kur po vijë, asë kur gjë. Kur erdhëm të në veshë, hajde dilë. Sa stesha, së patëm për unë kur gjë, ala. Qysh ka marë për... Mëngjes që më kanë marë, që unë veshë, 4 mëngjes. Edhe shkum aty në zyvre poshtë, ma dha një letë me nëshkru, e nëshkruva asë e lexova. Kështë që një letë plot e mushën me shkrime. Edhe tash aty pysë pse erdha, pse s'erdha. Haj, tash për pysë nështë taj shalla zbote, shka me keqë. Kur i pyta, tash arsyen që jam unë këto, tha ke dash me organizuve protesta për në gjykim lëndim dhe maqët. Tash nuk e di që i kom dash me organizuve, vishë kom shku me për cilë gjykimin që po bëhet. Erdha në shtëpi. Së më kushtuam fare detalet ma të tje. Hiq. E këto që i keni vendus flamurat... Kanë qenë dvegjel. Flamurat kanë qenë dvegjel me një drua nash. E vjërshëm në për shtëpia ku ishin këta pak ma patriota. Lagjës, që të rrëth lagjës, unë s'kom shku ma largë. Nështë ta dikush ka shku ma largë, unë e jo. Rrëth lagjës. E dalë herët më njës? Po, po, ka ora 5. Mësë me të pa kush. A, pa, dikush që të pa. Ta është me këshyrë halalë, u zbulu mas ne kjo organizata jonë. Kë Rakovica, Hysenia, ta kretë janë konë kështu njerës me dëvërtet. Po, me këshyrë, nuk e di veç, kur ta këshyrë si përfundim, dikush i zbulu për shqiptarve. Se a i sërbis karë, me këshyrë në përmledhe shka po bojme. E që ajo, shumë keqë. I pasë dhe mledhja? O, këta organizatë kanë pasë, unë ja, kanë pasë më ledhe shumë shpeshtë, talë, me që më më të regajshën mas me, se jo, s'ku më gëzohë kurë, se thesha, dikush më për cilë, kanë pasë organizatë, ka qenë forte madhe, kanë qenë shumë e madhe, kanë pasë më ledhe, që kam i bom ato tje, kretë ka qenë punë e bashkimit kombëtarë, kretë për qëtë këna se, me bo një shqipëritë madhe, jo në gjinja kanë vdekë, më fazë di grajcevë, si në ndirë, si sot më kujtojtë. E kanë marë në burgë, edhe kanë thonë, më dhe së këthena gjallë, mas dy dite ka qenë i vdekën. Edhe kanë prun spital, nuk më kujtojtë të kush ka lypën, me janë nënshkru kështë ka vdekë për e gjithë, një mjekë, nuk e di, a ka qenë Alisa Kolla, a ka qenë doktor Deda, së kanë pranua. Që me nënshkru se ka vdekë për i smunjës normale. Alisa Kolla, më dhe të ka qenë, edhe doktor Deda ka qenë shumë patriot, shumë. Kena pasë mikë mire. Këto traktet që i keni shpënda, e u kujtojt që ka kanë shkruat? Kur gjo, kena shkruat Kosova Republikë. Ato e kena pasë Kosova Republikë. E këna që më tash me Kosova Republikë. Që kjo po mbrenë shumë tash. Jo për diqka, se unë jam për të gjitha partitë. Se cili që të punon është shqiptarë, kryesoria. Po që na ka hi kjo gjelozinë në vetë vete, publikisht dhe me thonë, po më pengonë. Kuz duhet, s'kena qenë matë nevojsh më bo bashkë. Me një mendim për bashkët, e kërë që ati bjenë me ndikujna, e ka mira keqë, nuk e di. Unë e personës po thonë për vete, e ka mira keqë, po ata nuk me ndojnë, e ka mira keqë, po po du me bo qështë të mune. Duhet të gjithë më bashku. Unë e kom qenë gjithë prej asa që kur shoj mirë, mësë me hangra hakon.
Le tosha dhe almiku jam. Që se meriton me kon, ai, unë hez, edhe njef gjanat mirë, e, ka talent, ka shkollë, ka din jetë ma, se të gjithë s'kena jetë ma dhe. Na mujna me më ledzu me sen, po njësa sen e në të linduna. E, dikush, ato që e ledzon, dhe me komentu fort mirë. Po, nuk di që a kjo gjelëzje jona. Që ta publikisht e kësha thonë për të gjitha partitë. Le të lojnë gjelozin, le të këshyri shtetin, më staqojnë po shtetin për kur gjohiq. Krejt trej që e majnë men, unë njështë njënë burgos për qëtë Kosovë Republikë. Prej që e majnë men, unë të mi, gjenerata mas gjenerata në burgosë. Gjenerata mas gjenerata kanë vdekë në burgë. Për qëtë fjase e tash mës me ditë, me rujtë këta, për mu të gjithë jënë të mirë, kërkën së mi me thonë të keqë. Po leni njerë të ka dhonë punën e vetë sa adinë. Mësë ndërhyni asë. Bile, unë se krejtë familën e babës i kam Shqipëri. E më ka vdekë para një vitë e djali a gjithë babës, a i ka qenë shumë, shumë ju kanë dimu shqiptarve, edhe ka pasu dhecë në Shqipëni të Kosovës. Ajo konë si kretarë pasë. Refugjatëve te për kanë mund. Edhe kur që shto të isha, ti e bia jeti që po folë kështu, po folë më rësë ka lidhe kush vjenë vëdhesh, leta majnë, leta majnë mirë. Pse si, ta është momentalisht orë albini, pse si ndimojnë me kalzu, apo mujna me mri dikuna jo, e jo mu ju gjuj djalit, krejt kush ti bjenë menë, në është e kanë ata drejt që po gjunë, po du të mi këshu edhe anë pozitivit, ishka. Ta është, kur kush së mush me ditë kush është maj mire, se shumë është i mirë me kanë, kur jenë kushte normale. Po është fështirën tash kënë ardhen mi mshu murit me gjoks. A mshot murit me gjoks. Qëtë situatë kënë amri. Me që shala vedison të gjithë.